Fama e sopranes lirike Ermonela Jaho tashmë ka kapërcyer çdo kufi. Interpretimi i fundit në operan Zaza nga Jaho i ka lënë kritikët pa frym. Gazetaria Katerin Kupe e revistës Presto Classical i ka thurur mjaft eloje sopranos shqiptare me famë botërore, duke cilësuar si një nga aktoret me energji të brendshme të të kënduarit nga më të mirët deri më sot. Intervista me Jahon duket se i ka lënë mjaft mbrez gazetares Cooper, e cila në rreshtat e hyrjes së intervistës e vlerëson me superlativa Ermonela Jahon. Në intervistë mbretëresha e operës Zaza tregon se ndihet shumë e afërt me rolin, pasi është një grua tipike mesdhetare. Ermonela Jaho rrëfen për gazetaren se si repertori i saj është disi i komplikuar pasi ka të bëj me shumë gjyra të zërit. Unë kam një moment si mezzo soprano, kam kënduar shumë barok, shumë bel canto. Natyrisht, kjo nuk është pika ime e fort, por është e rëndësishme që të kesh vazhdimisht kaj shumë stile, kaj shumë kredibilitet në dorën tënde që teknikisht do të thotë që do të marrësh role e ti këndosh, thot Jaho. Ajo tregon eksperiencën me rolin në Zaza, pasi si pasaj, ishte mjaft e vështirë të gjejë ndonjë material për të. Maksimumi 2-3 regjistrime të vjetra, por edhe ato me mjaft shkurtime, thot Jaho. E për këtë, asaj ishte dashur shumë punë dhe mjaft shënime të mbajtura. Ermonela Jaho thot për gazetaren Katerin Cooper se një aktore duhet të jetë e sinqertë në rol. Madje, ajo rrëfe një episod në operën Zaza që i kujton fëmirin e saj. Lutët e Jahos kanë qenë po aq të vërtet, sa edhe dhimbja që kishte ndier tek sa e kishte parë në nënën e saj, duke qarë për shkak të braktisjes nga prindrit.